Spare falendroj Allahun Gjellëshanu o Gjellëgjellalu që në mundsoj që në këtë të gjumaj të gjindëmi në këtë vend dhe t'i bëjmë adhurim dhe madhurim Allahu Gjellëshanu. Lusë Allahun Gjellëshanu që lutjet tona, duat tona, ibadetet tona të cilat i bëjmë në këtë dit Allahu Gjellëshanu inshallah kabulima. Ne që disa javë jemi duke folur rreth hijretit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam prej Mekës në Medinë, për shkak se jemi tash pra ja në fillim të vitit të ri të hijretit. Edhe kemi përmendur se quhet vit i ri i hijretit për shkak se ndodhia e hijretit e emigrimit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam është marrë bazë për të numruar vitet sipas kalendarit islam. Tash, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kur u largua prej Mekës edhe shkoi në Medinë, normalisht me të mbritur në Medinë, ai bëni disa punë, punë fillestare, të cilat edhe neve na tregojnë rëndësinë e atyre gjërave për të ndërtuar një shoqëri e shëndosh. Çka bëri pejgamberi alaihissalam? Spari, kur erdhi pejgamberi alaihissalam në Medinë, Medinasit nuk rinin shtëpiat vetë edhe ta presin lajmin e kardh pejgamberit alaihissalam. Por nga dashuria ndaj pejgamberit sallallahu alaihi wasallam në atë nxehtësi të madhe që është në Arabi, ata dilnin jashtë Medinës dhe e pritnin ardhjen e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Do të thotë, nuk ishin mbyllur shtëpia, edhe të presën dikush të bërtase, të thire, ej, hajde se erdh, ose tash të bëje telefon, hajde se erdh. Po kur e kishin parasysh se fjala është për Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, pejgamberin e Allahut, çka bënin? Dilnin jashtë Medinës dhe e pritnin pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Do të thotë, nga dashuria, nga gëzimi për ardhjen e pejgamberit, dilnin edhe e pritnin çdo ditë kur do ta shohin fitirën e ndryshme të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Që është shumë interesante. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur erdhi në Medinë, edhe miqt, edhe armiqt ja pranuan se ai me të vërtet ishte pejgamber i Allah. Edhe miqt, edhe armiqt. Pse? Pse? Për shkak se kur ja shihnin fitirën pejgamberit alejselam, e kuptonin se pejgamberi alejselam nuk është gënjeshtar. Do ta tregojmë një shembull për këtë. Në Medinë, veç medinasve dhe muslimanve që u bën, kishte edhe jahudi, hebrej. Tash, këta hebrejt, këta kishin njohuri për pejgamberin alejselam. Se në librat e atin e shkruan të se do të vijë një pejgamber. Ata kishin njohuri, kishin ishin djeni. Edhe kur erdhi pejgamberi sallallahu alejhi wasallam Medinë, ata posa e pan, e kuptuan edhe e vërejtën se me të vërtet ki është pejgamberi sallallahu alejhi wasallam. Mirë po çka? I nati ndonjëherë njerëzit i bën që të largohen edhe prej të vërtetës. Po me u tha, a e keni këtë pejgamberin librat tuaja? Po. Po pse nuk e besoni? Për inat nuk e besoni. A o ki më i mirë? Po. Po pse atëherë nuk e jep hakun? Për inat nuk japim hakun. Këta u thonin arabëve para se dalë pejgamberi alayhis salam, se arabët ishin i dhujtar, do të thotë kanë dhuru gur e drua si xhanë. A jahudit kishin libër te urati, pa ma prasin se kishin falsifiku. U thonin arabëve, ju s'dini kur gjo, do të vije një pejgamber i fundit. Do të vije një pejgamber i fundit. Edhe ai pejgamber i fundit do të vije prej mesit ton, do me thonë prej jahudive do t'je. Pse? Se ma tepër pejgamber që ka dërguar Allahu, ka
dërgu të jahudit. Hazreti Musa është dërgu të jahudit. Hazreti Isa është dërgu të jahudit. Hazreti Zekirja është dërgu të jahudit. Hazreti Jahja është dërgu të jahudit. Hazreti Davudit të jahudit. Hazreti Sulejmanit të jahudit. Hazreti Harunit të jahudit. Edhe shumë e shumë pejgamber tjerë. Krejto me thëmë këto janë dërgu të jahudit. Edhe këta të shuthonin Arabve, shikjo, të ne janë dërgu më të për pejgamber, edhe ki pejgamberi fundit ka dvije të ne. Me këtë ata u lavdroheshin, u shiteshin, me ndjem dhe të rëbojshin dhe Arabu dhoshin, ju s'jeni kur gjan. Mirë po kërërët Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, Muhammedi sallallahu alaihi wasallam lindi prej Arabve, pra jo mesin e Beni Israilve jahudive. Po lindin visim Kurejsh, të Arabët, edhe kure morën vesh jahudit se ki, pejgamberi që ka dalë, a e kishin të regjistruam librat e veta se do të vije, se është prej Arabëve, tha ne nuk i besojmë këti. Tregon gruja pejgamberit, e ka në gjuj Safije, ka qena jo prej jahudive, mandeja po muslimane, njona prej grave pejgamberit, me emrin Safije. Kjo të regon, thot, kur erdh pejgamberi a.s. në Medine, baba edhe mingja, thot, unë nuk e disha, vetëm fornin se do të vije, dikush do të vije, kjo atëherë nuk ka qenë martume për pejgamberin, nuk ka di qka është puna. Thot, baba edhe mingja, kur morën vesh se erdh pejgamberi a.s. dolën të shohin, kush është ki njeri? Edhe e shiqun, e pa, edhe u këthi, edhe fillun tash ata si burat bëjnë muhabet me zvete. Edhe qka kanë bërë? Që mos e marim vesh thot ne fëmijit në shpi qka jemi, mu e marim vesh se qka në fjala, i thoni njëri tjetri, a është e beaj? Do me thonë, ki njëriu që ka ardhë, a është ai pejgamberi që gjindet në librat tona, që ne e kemi lexuar librat tona, a është ki ai? Shiqo çfarë fjalësh. Që mos mund fëmijët ta kuptojnë. Folin si përpara të ne që e kanë përdorur për shembull me bejte, me temsile. Kur ja pi ujë dikujt ka thonë u do çka tundi. Dhe me kësë ujë duhet ati. E kanë folë me bejtën, me temsile, pse? Me kuptojnë fëmi, e kjo, ki fëmija që ka qenë atëherë, pastaj apo grua e pejgamberit a.s. edhe ka të regu rastin, thot, i tha një tjetrit, a është me ki ajë, qka kuptojnë fëmija, a është ki ajë, ku e dinë? Thot, ja këtheu, mingja tha, i tha, po, ajë është ajë, që gjotar, ajë është ajë, qka do të do të kjo? Ai që ka ardhë, është ai pejgamberi që ka tregu të urati libri jonë se është pejgamber. Do të thotë u bindëm, se me të vërtet kishë pejgamberi, prej fitire se kuptun. Thotë, po qka do të bëjmë tash me këtë pejgamberin që ka ardhë? Qka do të bëjmë? I ka thonë, armici derin pikën e fundit. Shikjo, edhe e kam kuptu e kam ditë se ki është pejgamberi Allah. Ashtu si e kam përmend, libra, inati, edhe inati o shumë i keq, të njeri u kur paraqitet, për inat nuk e pranon, nuk ja për, kjo ma i mirë, për inati nuk thëm ashtu, në shiqo, edhe e ti, edhe inati nuk e le, inati do të thotë prej kuj, prej shejtoni të spari ka arë, se shejtoni ka thonë, si ti bi me njëmatsia, inati, si ti bi a zëti ademi të sjeshtë, Allahu e ka urnu, e ka di që është urdhën e Allahut, jo për inati, dhët, nuk i bishë, që inati e ka bëtë bëtë planet, inati e ka bëtë jahudit, pse? E ka ditë që është pejgamber e Allahut, ama inati nuk va ka dhënë që pranojnë se ti e më i mirë, ti e pejgamber e Allahut, inati, i ka qu me kokën murë, i ka qu shkojnë në humbje, edhe ka thonë qka, nuk ka ta pranojmë derin pikën e fundit do t'i bëjmë armicin e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Do thot, armic do t'i bëjmë, shikoni xhamat të ndeshëm. E kanë ditë, a nuk e kanë pranuar pejgamberin alaihi salam. Edhe kjo grua
pejgamberit alayhis salam thot, unë atëherë nuk e disha, ata folshin me temsile, me bejte, ki është taj, aj është ki, thot, si mirë shavesht une. Mandej thot mu, tash më kujtohet, se ato folshin për pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ka dhe një rast tjetër, kam pas jahudit, në Medine, një njeri autoritativ, e ka gjuj Abdullah ibn Selam, ka qenë njëri shumë autoritativ. Edhe tash, ai e ka lexu se do të vijë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Edhe ai libra e ka lexu. Kur vjen pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ai del edhe ai ta presësh, qjo. Jemi të pritje Muhamedi sallallahu alaihi wasallam prej Mekë kur ka. Nuk kanë dalë vetëm muslimanë. Po kanë dalë edhe jahudit. Jahudit se shqyqot një punë e bëjnë ti persona. Njëni e bëjnë me tjetër qëllim, njëni e bëjnë me tjetër qëllim. Atë një të punë e bëjnë. Këta të di palët dilnin të presin për nga mberin a.s. Musliman dilnin të presin nga dashuria për nga mberin s.a.s. Nga gëzimin. Edhe jahudit dilnin të presin për nga mberin s.a.s. Mirë po jo nga dashuria dhe nga gëzimin. Po dilnin të shon, a është me të vërtet kje e person, apo është t'i kusht tjetër, qëka të bëjnë ta? Që kjo, dilnin pra me dredhi, me mashtrim, me qëllim të keqë. Edhe ki krijetarja t'i në Abdullah ibn Selami, doli edhe ki t'a presë Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, ama ishtë njeri i menqë. Kure pa, thot, kure pa është fitirën, e kuptova se fitira e ti nuk mund tjetë fitirë gënjështarë, fitirën a vetë. Edhe thash, në vidirë dhe të kuptova. Edhe thash, vetëm ki njeri është pejgamberi Allahut, edhe i ka besu pejgamberi të alesa. Mirë po çka? Nuk e ka lajmru të popli vetë besimin, nuk ka tregu se abo musliman. Edhe pejgamberi alesa mi tha, mbaf shehët njëhe. Edhe jahudit kur fillun ta kundërshtoj, pejgamberi alesa më dole dhe u tha, bashkë me shokët e vetë, shka thuni tha ju për Abdullah ibn Selam, qëpar njeri jo është, a i mira i keqë? Ata ati ishën atëherë thanë, Abdullah ibn Selam është njeri ju, ma i miri jo, për atë ne kemi botë të parin tonë. Tha, jeni të sigur? Tha, po, ajo ma i dishmi jo, ma i miri jo, e kemi botë të parin tonë. Nuk e dishin qka o puna njëherë, që gjo? Edhe atëherë për nga mbele, a i se nëmë tha, po me u thonë kiti qka, a i besoni këti? Thanë, gjithë të si i besom, ajo ma i miri jo. Edhe atër për nga mbërë a.s. e thiri Abdullah ibn Selam i tha, hecë dit para këtire. Kur duri Abdullah ibn Selam i para këtire, tha, e shëdhu e la ilaha illallah, e në Muhammed e Rasulullah. Besoj se Allahu është një dhe se Muhammed a.s. është për nga mbërë i Allahu. Musliman tha jam bëllëne. Kur e tha këtë gjo, në brenda, do të thot edhe 24 orë nuk i bënë. Një minut ati për ati, fillun të shajna. Deri para pakoj shumë i minë. Në bas një minuti vidhun të shajnë me njerë. Pse? A, tha ki pa trahtu. Qa ka trahtu, be? E ka ndru fejnë. Po ki, ju e dini se ki o pejgamberi Allahu. Pse ki ka trahtu? Ki matë mirën ka shku të gjeje. Nuk o trahti të bëjsh matë mirën. Trahti është matë mirën mos e bëjsh. Ajo trahti. Kur ti ke mundësit zjedhish, kjo ma e minë. Kjo pak ma poshtë, nuk o të rathti ma të mirën të marrë. Të marrësh ma të mirën është patriotizëm, menquri. Të rathti është të lësh ma të mirën të mbashat ma të keqen atje. Të lësh një veturë. Prej fabrike, të marrësh atje të ne për para të oficio që u gara kolcat rrugve, rotat rrugve. Kusho i menqur? I menqur është ajat ma të mirën që e me. Thot unë e këmarë të matë mirën. Në moment ata, inati, ati thënë kjo është ma i mirën dhe i këndaj. Kure pa sa bë muslimon, ja këthin kupën e dhe, ki ma i keqë, thënë është. Për nga merë se ma teru dhe shqyqonja, ja. Shqyqon që farë njerëz i shqyqon. Në moment thënë ma i mirë, kur su vjenë mirë, thënë ma i keqë, është në moment atje. Do thot, edhe ata e kam prit për nga merën sallallahu alaihi wasallam. Edhe ata e kanë ditë që është pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Edhe ata ja kanë ditë kualitetet pejgamberit alaihi wasallam.
mirë po i nati, nuk va kalon të pranojnë të vërtetë. I kanë thonë, kalzonë gruja për nga mberit, sa në lërësam, i thamë, e, tregonë, kanë folë babë edhe minë gjakë, qka do të bojmë be? Ska, a është e kiaj? Ki është aj? Ki është për nga? Po qka do të bojmë? Ska të pranojnë këtë. Do të armici, do t'i bojmë deri pikën e fundit. Edhe pse e kanë ditë, e kanë kundërshtu. Mirë po Allahu xhaleshanu u dha pra që feja islame të përhapet edhe në mesin e jahudive, edhe në mesin e arabe, edhe në mesin e krejt botës. Pra hijreti, bani, hapi rrug, hapi mundësi, hapi horizonte të reja për fejën e Allahu xhaleshanu u xhaleshanu. Inshallah pra Allahu xhaleshanu e bën hijretin drit të rrugës tonë, e bën mësim për ne, e bën këshill për ne, edhe ne të marrim mësim, edhe këshill, edhe udhëzim prej xhetit të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Inshallah edhe java nashme do të vazhdojmë me punën që ka bërë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam madje në Medinë. Në fund kemi një dua fatin ta bëjmë. Amin. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa laqibatu lil muttaqin wa la udwana illa alal zalimin. Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajma'in. Do falenderoj mos zot i madhrishëm, kryesi çdo sendi, po mirë si pak kufishëm, më shërgoj si përgjithshëm. Që ne dërgove Muhamedi sallallahu alejhi wasallam pejgamber, në çove Kur'anin për mesnitë në çove rrugën e lumturisë e fatbarësisë në dunja dhe ahiret. O zot i madhrishëm, na të lutim gjithashtu siç kemi lindur musliman të jetojmë musliman dhe të vdesim musliman. Shpirtin ta japim me iman, me dritën e imanit në ndër çonatën e vorit. Librat ne jep në kronën e gjatë, në kronën e majtë dhe pas shminë. O zot i madhrishëm, na të lutim që zemrat tona ti pastrosh, radhët tona ti forcosh, rinin tonë në rrugë të mbar të uzosh, pleqët tanë ti moshirosh, të vdekurit tanë nga zjarri xhenemit ti shpëtosh, të sëmurët tanë ti shorosh, fukarat tanë ti pasurosh, pasanikat tanë modërdhon ti bosh, gjithë muslimanët në katër anët e botës undimosh dhe gjithë neve me Muhamedin sallallahu alajhi wasallam na takosh. O zot i madhishëm, na të lutim me Kur'anin në këtë botë bën uzuos, natën e vorit bën ndriçuos, nga ura e xhenemit bën shpëtuos, ditën e gjykimit kur dalin para te për të dhënë llogari për të mirën tonë bën dëshmues dhe xhenetet e larta me Muhamedin sallallahu alajhi wasallam me pejgamberin e tjerë dhe me njerëzit e tjerë bën shoqëruos. O zot i madhishëm, na të lutim që ai person i cili këtë hatme e ka lexuar, aca harfe të Kur'anit ka kënduar, aca herë emrin tënd e ka zënë në gojë dhe aca salavat pejgamberit alajhissalam i ka dërguar, të lutemi ti të gjitha sevap me vashkru, të gjitha lëshimet dhe gabimet gjatë lezimit që i ka bërë ti me ja përmisu dhe sevapet e kësaj hatme o i madhi Perëndi. Për shpirt ati për të cilin e ka bërë njët me ja dërgu, po edhe ati që e ka lexuar nga sevapet mos me privu, edhe ti që majhë e këtë vend është të bu dhe dorët ka ti ga drejtu, duke të lutur ti dhe vetëm pretendim nuk e kërku, o i madhi Perëndi të lutemi ti sevap me vashu dhe në ditën e gjykimit me pejgamberin alajhissalam me i taku. Me kaq që dua në gjuhën e bukur shqipu përfundu, lusim Allahun xhaleshanu me na ndihmu dhe të dibotrat na shpëtu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin lillahi fatiha. A gjithë e më thire zonët.